Përshëndetje, sot do të zhvillojmë lëndën e gjeografisë. Tema e parë që do të zhvillojmë është njohja e botës dhe gjeografia. Në fillim do të mësojmë çfarë është gjeografia dhe pse na shërben gjeografia. Gjeografia na ndihmon të njohim më lehtë dhe më saktë vendin ku ne jetojmë ose vendet e tjera që do të kemi rastin të vizitojmë. Gjeografia na mëson se si lidhen ndërmjet tyre dukuritë natyrore që ndodhin në sipërfaqen e tokës. Njohuritë gjeografike do të na shërbejnë të shpjegojmë shumë gjëra për botën ku jetojmë. Fillojmë temën e dytë që është historia e zhvillimit. Fjala gjeografi është përdorur për herë të parë nga dietari grek Eratosteni, që do të thotë përshkrim i tokës. Zhvillimin e shkencës së gjeografisë ne e ndajmë në tri periudha të gjata historike: një periudha e vjetër, dy periudha e mesjetës dhe tre periudha moderne dhe e sotme. Periudha e vjetër. Fillimet e gjeografisë i gjejmë në Greqinë e lashtë, rreth shekullit të 6 para lindjes së Krishtit. Dietarët përshkruanin dhe paraqitnin në harta të thjeshta udhëtimet e lundërtarëve që niseshin me armiqjet e tyre nga portet e detit të Jon dhe të detit e Gjep. Periudha e mesjetës. Pas rënjes së perandorisë romake në shekullin e 5, trashëgimia kulturore filloi të harohej. Të vetmit që zhvilluan më tej këtë kulturë, përfshirë dhe gjeografinë, ishin dietarët arabë. Kristofor Kolombi, më 1992, duke u nisur nga Spanja, me qëllim që të gjente rrugën për në Indi nga Perëndimi, arriti pas 3 muajsh në brigjet lindore të kontinentit të Amerikës. Vasco da Gama, më 1498, lundroi nga Portugalia për në qytetin Kalkuta të Indisë, duke lundruar pran bregut jugor të Afrikës. Ferdinand Magellani, më 1519, u nis nga Spanja me qëllim që të gjente rrugën e re për në Indi. Dhe në shtator të vitit 1522, vetëm një anije mundi të kthehej në Spanjë, dhe me këtë udhëtim të gjatë për rreth tokës u zbulua forma e saj e rrumbullakt. Periudha moderne dhe e sotme. Gjatë shekujve 18 dhe 19, gjeografia u zhvillua më tej, e ndihmuar dhe nga arritjet e shkencave të tjera, si biologjia, astronomia, gjeologjia dhe të tjerë. Dietarët më të shuar të kësaj periudhe janë gjermanët Humboldt dhe Richter. Përparimet e gjeografisë mbrohen dhe përhapen kudo nga Bashkimi Ndërkombëtar i Gjeografëve.